Oi, Luque. Ciuși? Ai e mirë? E kanë li, me kanë Po ta li. pasan drejt, shumë mirë ta pasan bo. Qërsa mira, dhe që shukon herën e kalune që nga konë. Për shtakë s'po boj me hetë. Shka me bo. I ke bo Po si vjetë? ta mos është 93 vjetë. 93 vjetë. Aj, Hajde. o të honë kësën, zemrë të honë kësën. O, në ty, hajde. Ishala Zotë dajmë qëtë. bohet, ishala dajmë jepë. Me shkep ku do. Amen. O, boci. A e lodh? Ja, ja. A kina lukën këtu, a ja? Qësë e thirë në? Rëtë, rëtë. Rëtë e thirë në. Këm dhe këtë. Hajde. Uaj, lukë. Luke? Po e Luke? Qëshi? A je mirë? Qa po ban? Rat! O, rat, a unë kësha zemë. Po. A je mirë me shëndet? Rat, rat. Rat, rat. Shka po. Qëshi kalu? Po e një mrena. Që mrena jena që të mirë? Ha. Qa po ban? Ku të unë e qëllë, e që ratë që ti. Do ta unë kësha zemë. Së muj me heqë. A ju? Me lejmë të në skanë kur kur heqë. Aha. Ama, së muj me heqë. Po. E që është të duhet me shabë me heqë. Që shkaluve këtë Ramazan? Ha? Ramazan, që shkaluve? Po, mirë, mirë. Mira? Shka me bo. Zotit drujtë. Jo e një mirë. Mirë. Mirë na, shë qërë për zotit, mirë edhe na. Qërani. Qëre, ta këna pru një turët, e? Edhe një baklovë. Falem e ne. Për bajram. Zot i ka bullë. A ti lo që të? A. Qëre, që të për ti lo? E, që ti. Ka është. A e ke ndru venin në? Ha? E ke ndru venin në? Ku? A e të ishe ma herët anej? Ja, unë e veç rrë që ti. A që të? Unë kur kur së përshkoj. A ta pasan pas trupëm duke, da? Kur kus përshkoj që ti, e ka erëm një i pi, Aha. e meso, e krejtë, e kanë morme, e kanë lime, e kanë... Po ta pasan drejtë, shumë mirë ta pasan bo. Qërsa mira, dhe që shukon herën e kalune që nga konë. Po mirë, mirë. Shka bo, falje me nere. Shumë, shumë mirë e pasan bo. Mashallah, mashallah. A ke pas orat që sajtë në gjitë? O, dhe sënë inë. A nej? Kjo dhe shelë. A mshelë. Zote trujtë. O, tja tjera shenjë. Qëre, edhe që tu i ki do pare, ti ka që gurbeti? Fale me nërë. E të dhvim për i lache për nësa. Fale me nërë, zoti. Zoti rujti, zoti në kabul boti, amen, shlopo, amen. Daj. Amen, ama i me të përqof njerë. Hajde të. Hajde. Hajde. O, të omë të zama. E lune ti, vallaj. Kena blej me hongër e me pi. Ane, edhe ato ti kena fru. Falemi nërë. Që e ka mërmoni po hen mena, për këqyr pa këqyr s'ta ka në rejtë ata. Se herën e kalunë e ke posë ma keqë, kërë në konë. Oh, qysh jo, po keqë, po keqë, po së po muj. E kanë morë, e kanë li, e kanë shtruh, ane, e kanë rejtë. Shumë mirë. Ane, po shkaj për marë që ato ushqime, one, e ti kalzaj ka mërmoni ku e kanë rejtë këto. Ane, dhe, ane. Hajde, po na përcjell. Hajde, munesh? Hajde. Hajde.
Dele. Shtoga. Shtoga. Shtoga, jem për shtoga s'po muj me jetë. A. Shka me bo. I ke bo vjetë? Shta mush është 93 vjetë. 93 vjetë. Hajde zote trujtë. Na di hava, duhet me. Kur ta këqyrin njerës këtë video, he? Kur ta këqyrin njerës, kanë më orë për Bajram, me ta qëllë dirim. Halal kot. E. Ja. Hajde. Halal e kot. Kat me kat. Ja. Haj. Hajde. U të hongësën, zemrë të hongësën. O, në ty, hajde. Ishala dejmë bohet, ishala dejmë jepë. Me shkep, ku do, ku tjep zemër. Zotit Allah shëndetin ty. Po, ti dhe po. Do shë shikus për ditë Bajrami, kërë dënë marim një atjelderin, me ardhë. Turtin ta kena pru, baklove pu, për misafel. Êshtë mbra pa gorenjes në vetërnik, tek Hibi. Edhe, hajtë një qelë një derin, edhe me që gëzën e pak. Hek, krejtë ato. Na, shumë mirë ta pasa bo, mirë shumë. Mirë e kanë reqë. Mirë, mirë. Mirë, mirë. Zotë e këzoftë ato që e kanë reqë. Mirë e kanë reqë. Hajde. Ja. Zotë e trujtë. Kala mirë. Mirë. Hajde. Tong, tong.